Betejë e rëndësishme që ne e fituam këtu në qakun e Vlorës duke arritur objektivin, po edhe si nevojë për t'ju thënë të gjithëve se unë vërtet kam zgjedhur formalisht jam deputet i Durrësit edhe për t'i kushtuar Durrësit një vëmendje të veçantë me praninë si deputet, por unë do të vazhdoj të jem në Vlorë siç kam qenë pa asnjë lloj ndryshimi, madje për të bërë edhe më shumë. Sepse në Vlorën nuk më ka lidhur mandati i deputetit dhe nuk më ndan ndarja e mandatit. Kjo ishte e rëndësishme. Së dyti, është shumë e rëndësishme që ne të vazhdojmë intensivisht punën këtu në Vlorë dhe në të gjithë qarkun, si dhe në të gjithë Shqipërinë, gjanëm, por këtu kemi shumë sfida që lidhen me projektet mëdha, por që lidhen edhe me administrimin e vogël, dhe përse përket administrimit vogël, unë jam realisht shqetësuar, jo vetëm për Vlorën, po në tërsi për bashkit që kanë detyrime ekstra dhe që janë të lidhura me industrinë e turizmit. Kështu që kemi folur për këto dhe ndërkohë do t'ju kërkoj ndjesë për të larguar sepse kam thirrur Ministrin e Brendshëm edhe disa drejtuesit kryesor të policisë për të mos humbur kohë për të lançuar sa më shpejt një fazë të re të ristrukturimit që është përgatitur, por që për arsye të mirë kuptueshme është momenti që të përshpejtohet me disa javë dhe të mos presim fundin e verës. Megjithatë, diçka po ndodh me Bashkinë e Vlorës, të lutem. Dhe më kushtet kokën më Oli është shmanga e oborë.